Arlind, faleminderit që pranuat ftesën për intervistë. Ishte kënaqësi. Të lutem mos u anko pse nuk të kam ftuar më përpara si te Fevziu se unë vetëm një muaj kam që po e bëj emisionin. Po, raporti im televiziv me le të themi gazetarët e oligarkisë ekonomike dhe televizive është i veçantë, kështu që ankesa mbetet vetëm aty. Po nisim me pyetjet, si ka qenë fëmijëria juaj? Fëmijëria ime ka qenë, kam përshtypjen shumë e ngjashme me të gjithë fëmijët e brezit tim të paktën në Tiranë, po besoj edhe vërdallë nëpër Shqipëri. Një fëmijëri e nisur në mes të viteve 80, pak kur unë filloj dhe bëhem i vetëdijshëm, se kujtime nga mosha një vjeçare nuk kam. Jam rritur në një Tiranë shumë të thjeshtë, me hapësira publike, gjithnjë më të varfër për sa i përket konsumit të të mirave materiale, mirëpo si fëmijë me goxha solidaritet me shokë, shoqe që luanim gjithë ditën. Unë bëj një krahasim midis fëmijërisë time dhe fëmijëve të mi tani. Asokohe ne na bërtisnin prindërit që të futeshim në shtëpi, se gjithë ditën rrinim në rrugë. Sot ne u bërtasim fëmijëve që të dalin nga shtëpia dhe mos rrinë gjithë kohës mbyllur përpara televizorit apo një aparati teknologjik. Sigurisht që Tirana e asokohshme ka qenë një qytet shumë ndryshe nga Tirana e sotme. Gjithnjë më pak gjurmë të asaj Tirane gjenden për shkak të ndërtimeve pa kriter, zaptimit të, të fushave, të trojeve publike, shkatërrimit të hapësirave sportive. Jo, unë prapë se prapë arrij të gjej tek tuk gjurmë të Tiranës dikurshme dhe sigurisht edhe të fëmijërisë time. A ke refuzuar të luash me lodra në kopësht duke menduar se është shfrytëzuar klasa punëtore për t'i prodhuar? Nuk kam pas vetëdije klasore dhe politike në as në kopësht, as në shkollë. Kam filluar të mendoj çik politikisht kur kam qenë gjimnazist, po në mënyrë tërësisht të përciptë. Kështu që në këtë sens nuk është dashur të mendoj për për punëtorinë, vetëm se një një nga kujtimet e mia të shkollës tetëvjeçare, unë kam bërë shkollën tek ajo që dikur quhej Konferenca e Labinotit dhe pastaj Osman Myderrizi, mbaj mend një djalë të ri që shiste fara luledielli tek dera e shkollës dhe që e ndiqte me vrap një polic. Po të jetë viti 90, 91, domethënë sa kishin filluar ndryshimet. Edhe për ironi të fatit, pastaj skena të tilla i kam parë dhe i rritur në rrugët e Tiranës, ku shitësit e vegjël persekutoheshin dhe vazhdojnë të persekutohen. Cilët kanë qenë librat që ke lexuar në fëmijëri? Nuk besoj që e ke nisur me Marksin direkt. Ah, jo, ndonëse kanë qenë dy dy vëllime të veprave të përzgjedhura të Marksit dhe të Engelsit në bibliotekën e tim eti, mes shumë librave të tjerë sigurisht. Jo, madje më dukeshin libra shumë të komplikuar edhe me një gjuhë të ndryshme, se im ati kishte blerë që rini, kanë qenë botime të 1958-ës, ku edhe gjuha standarde ishte ndryshe, ishte ky versioni i elbasanishtes, aso kohe dhe më dukej diçka shumë e largët. Librat e mi, tani, i pari fare nuk e mbaj mend, me thënë drejtën, libër për kalamaj, po libra që kam lexuar shumë kur kam qenë në fillore, edhe që më kanë lënë gjurmë deri sot kanë qenë ky versioni për fëmijë i letërsisë vjetër greke. Ka qenë një Janis Benekos që shkruante Eskilin në prozë, Euripidin në prozë, Sofokliun në prozë. Pra ngjarjet e trajtuara nga tragjedianët grekë, po edhe nga Homeri më herët ishin përshtatur në prozë për fëmijë. Edhe unë i lexoja me një frymë. Edhe kisha krijuar një botë timen imagjinare me këto perënditë e shumta që vepronin midis njerëzve. I lexoja, i rilexoja, frymëzohesha dhe në një farë kuptimi nuk kam hequr dorë asnjëherë sepse edhe sot, sigurisht tashmë jo më versionin për fëmijë e rishfletoj Iliadën apo tragjedianët grekë. Shokët e klasës i thërrisje shoku filan, shoqja filane apo direkt me emra? Me emra të shkurtuar. Shoku im më i ngushtë i fëmijërisë, që kemi qenë bashkë që në klasë të parë në bankë e deri në fund, quhej Eri, edhe sigurisht në emër të gjithëve. Në kohën tonë ishte kjo traditë që emrat zakonisht ishin më të gjatë, emrat në letër, edhe emrat që i thërrisnim njëri-tjetrin ishin shkurtesë. Për mua shokët e mi të fëmijërisë gjithmonë më thërrisnin Lindi. Po pastaj me rritjen gjithnjë më pak njerëz përveç familjarëve të ngushtë më thërrasin kësisoj. Kështu që edhe unë shokëve të mi, ku di unë, uh, Ergysit i thoja, Eri, Platorit i thosha, Tole, gjithë këta. Gjithë këto mënyra të komunikimit që krijonin edhe një lloj afërsie midis midis shokëve. Kur hyri Coca-Cola për herë të parë në Shqipëri, a refuzove ta ta provosh si produkt imperialist? Unë mbaj mend që përpara se ta shijoja Coca-Colën, e shikoja Coca-Colën. Një kushërira jonë që më duket se punonte diku tek Hotel Dajti, erdhi një herë nga fundi i viteve 80 dhe na bëri një dhuratë të çmuar dhe ne e vendosëm në vitrinë, aty në shtëpi që ishte një kanaçe bosh Coca-Cola. Kështu që e mbaj mend që e vendosëm aty si gjë të rrallë, aso kohe ne pinim aranxhata. Tani mua ajo aranxhata më ka lënë një shije të jashtëzakonshme, nuk e kam riprovuar më. Edhe më është dukur gjithmonë shumë më e mirë se Coca-Cola që provova më pas. Mirëpo me gjasë janë këto uh, keqperceptimet e një fëmije që apasionohet pas gjërave që shijon së pari edhe pastaj nuk arrin të vlerësojë objektivisht të tjerat. A ishte njohja me bashkëshorten rezultat i një dashurie spontane apo një akt i ndërgjegjshëm kolektiv në kuadër të luftës kundër individualizmit borgjez? Ah, unë me bashkëshorten time kam qenë shok, shok e shoqe, ishim klase në në universitet. Edhe dashuria ka lindur sigurisht vetiu, pa e çarë kokën fare për për politikë, duke pas disa pasione të përbashkëta të të letërsisë. Dhe unë sigurisht jam njohur dhe jam dashuruar në një kohë ku vetëdijen politike nuk e kisha shumë të shumë të lartë. Ndonëse isha student i shkencës politike, po aso kohe politika më interesonte shumë më tepër si fushë studimi sesa si pasion për të transformuar gjërat. Si prind, a është më e vështirë sot të edukosh fëmijët apo ka qenë më e vështirë në brezin tonë për prindërit tanë? Unë besoj që sot është më e vështirë, sepse sot duhet t'i edukosh fëmijët pa i kërcënuar. Dikur kur mua më thoshin mos e bëj këtë ose bëje këtë, ndryshe do i themi babit, për mua ishte kërcënim serioz, ose edhe babit. T'i thuash fëmijëve të mi sot mos e bëj këtë gjë se do i themi babit, nuk të kuptoj, domethënë, ok, ja dhe i them babit. Punë e madhe. Çfarë do ndodh? Pra ne nuk kemi mësuar t'u japim një dackë fëmijëve siç ka qenë jashtëzakonisht e përhapur në në kohën tonë. Madje unë kam për zemër një humorist amerikan, George Carlin, mos gaboj i cili thoshte për veten e vet që ne jemi brezi i fundit që ka pas frikë nga prindërit dhe brezi i parë që ka frikë nga fëmijët. Besoj është e përshtatshme kjo edhe për brezin e prindërve të moshës time. Kush i mban paratë në shtëpinë tuaj, ju apo bashkëshortja? Pa, kryesisht bashkëshortja ime, domethënë, unë thjesht mbaj paratë për konsumin e, e përditshëm, ndonëse me thënë të drejtën gjithnjë më shumë më, më është dashur të, të bëj pazarin. Ngaqë duhet ngarkohem shumë edhe kam më shumë uh, forcë fizike. Mirëpo ia plas buzën time shoqeje se pasi ajo më ka dhënë listën e gjërave për të blerë, unë pothuajse për çdo produkt e marr në telefon dhe them nga ky lenor apo nga ai lenor. Prapë ke harruar një gjë pa marrë. Jo se harroj gjë pa marrë sepse ajo m'i çon në WhatsApp, por nganjëherë marr produktin e gabuar. Edhe pastaj duhet të ridal edhe është e mundimshme. Sa kohë kalon me familjen një politikan i ri si ju? Javët e fundit pothuajse fare. Domethënë, unë çohem herët në mëngjes, nganjëherë para orës 7. I hyj një makine të thjeshtë që kemi edhe shkojmë anë e kënd Shqipërisë edhe kthehem në në mesnatë. Po pata fat, arrij para se të flejnë fëmijët, një çerek ore. Edhe kur arrij, zakonisht ime bijë më thotë tani hajde luajmë pak me top, futboll në shtëpi, imagjinoni tani ora 10 e gjysmë kështu me radhë. Uh, që është e sikletshme, po shumë pak. Domethënë këto kohë të fushatës shumë pak, po gjithsesi kjo është e kuptueshme. Në kohë të tjera më normale përpiqem të kem sa më shumë kohë për fëmijët, sepse dua që përveç se prind i tyre të jem edhe një farë kuptimi shok i tyre, njeri që bashkëbisedon, luan së bashku me fëmijët edhe përpiqet t'i përcjell ca ide të mira. Sot në Shqipëri, a është më e vështirë të krijosh një familje apo një parti? Është shumë e vështirë të krijosh një familje për shkak se që familja të shëndoshet duhen ca kushte materiale. E para e punës duhet pasur një shtëpi ose duhet të marrë një kredi. Dhe kjo po bëhet pothuajse e pamundur, madje është e pamundur për çdo çift të shtresës së mesme e poshtë, që thotë ja shumicë dërrmuese e çifteve të reja në shoqërinë tonë. Të marrësh sot një shtëpi në për shembull në zonën e Astirit ka shkuar metri katror 1400-1500 euro, që është është tmerr, po flasim për një lagje periferike të Tiranës. Të formosh një parti të re si Lëvizja Bashkë është vërtet e vështirë por kam përshtypjen që është disi më e përballueshme sesa të formosh një familje që plotëson, themi, kushtet minimale ose dinjitoze të jetesës. Si u krijua Lëvizja Bashkë? Lëvizja Bashkë u gatua në 12 vjet para se të krijohej. Domethënë ne kemi bërë 12 vite ose 11 vite e 9 muaj, a 10 muaj aktivizëm intensiv nga viti 2011 deri në fund vitit 2022. Jemi marrë shumë me çështjen punëtore, me çështjen e studentëve, edhe përgjithësi çështja e drejtësisë shoqërore, në pafundësisht protesta, greva e kështu me radhë. Mirëpo arritëm përfundimin nga fundi 2022-shit që na duhej të hidhnim një hap tjetër përpara. Pa e mohuar historinë tonë, po na duhej edhe një dimension institucional. Se vinim re që qytetarët kishin nevojë edhe për një adresë elektorale. Pra përveç se të vinin protesta nëpër greva, të ngrinin zërin, t'i bënin presion institucioneve, Kishin nevojë edhe për diçka që prodhon efekte imediate, në terma të përfaqësimit. Prandaj vendosëm ta themelojmë Lëvizjen Bashkë si ish aktivistë të organizatës politike, edhe në këto dy vjet e gjysëm kemi ecë goxha përpara. Cili është suksesi më i madh që ka arritur Lëvizja nëpërmjet protestave? Po të kufizoj bie fjala efektet e ligjit të arsimit të lartë. Ne kemi protestuar shumë vite 2014, 2015, 2016, biles deri në 2018-ën kundër atij ligji, i cili është ende në fuqi, por efektet e tij financiare nuk janë zbatuar ende. Ai ligj ka pasur dhe ka në zemrën e vet financimin me para publike të universiteteve private dhe diçka e tillë ende nuk është vënë tërësisht në zbatim. Po ashtu, unë besoj se ne kemi kontribuar shumë në ngritjen e vetëdijes qytetare për drejtat në punë, për minimumin jetik, për çështjen e pensioneve. Sigurisht që si part, në fillim lëvizje protesta, pastaj parti politike opozitare, ne nuk mund të krenohemi se kemi bërë ligje. Shumë edhe një iniciativë ligjore që kemi çuar në kuvend, si ajo e minimumit jetik, e mbështetur nga firmat e 21.000 qytetarëve dhe me shumë protesta shoqëruese, nuk ka prodhuar efekt sa kohë Kuvendi i Shqipërisë ka refuzuar ta marrë në shqyrtim një projektligj të tillë. Prandaj ne duam të jemi pjesë e Kuvendit të ardhshëm të Shqipërisë, në mënyrë që zotimet tona, aspiratat tona, të kemi mundësi t'i bëjmë ligje. Disa nga figurat që kanë protestuar me ju, sidomos në protestën e studentëve, nuk janë më në lëvizje. Pse janë larguar? Po secili për arsye të veta. Arsye personale, arsye të, di unë, profesionale. Ne kemi një histori të gjatë si aktivistë, llogarisni, 14 vjet. Në këto 14 vjet ka pas shumë njerëz vullnetmirë që janë afruar, pastaj janë larguar, një pjesë ka ikur larg jashtë Shqipërisë, sepse vendi ynë është bërë gjithnjë më pak i jetueshëm, sidomos për të rinjtë, sidomos për ata që kërkojnë që përmes punës tyre edhe sipërmarrjes tyre të jetojnë me dinjitet. Kur dolën rrogat te këto të patronazhistët që dolën, mm -hmm. disa nga aktivistët e Lëvizjes Bashkë doli që paguheshin nga një fondacion, të cilit nuk më vjen emri tani se unë jam keq me emra. Mm -hmm. Nuk është se ishin shuma të mëdha në, në këtë Shqipërinë ku flitet për miliona euro financime, lobime edhe Nuk është se na bën përshtypje shuma, po nga që ju vetë e keni ngritur kultin e një lëvizje të pakompromentuar, mm. të donim të pyesnim për këtë. Po, disa prej anëtarëve tanë shumë vite më parë kanë themeluar një institut studimor të quajtur Instituti për Kritikë dhe Emancipim Shoqëror, i cili kryesisht merret me studime ose me dhënien e ndihmës ligjore ndaj punëtorëve. Kështu që hera herës Ky institut ka të punësuar pak vetë që janë edhe aktivistë tanë dhe që kanë edhe këtu kemi një pjesë të këtyre studimeve. Mbështetësit nga pikëpamja e donatorëve kanë qenë zakonisht institucione apo fondacione ndërkombëtare, jo Sorosi, këtë dua ta ta theksoj uh, gjithmonë. Por ne kemi pas një partneritet ose i kishim sa ka pas një partneritet me një federatë të madhe për disa vite të punonjësve të call centerit, sepse ata ishin veçanërisht interesuar që të studionim çështjen e drejtave në punë në call center dhe të ndihmonim nëse kishte vullnet punëtorët e call centerit që të organizonin sindikata, kështu që vetë ekspertët e kësaj sindikate globale të quajtur UNI kanë ardhur në Shqipëri dhe kanë marrë në provim kandidatë dhe kanë punësuar dy vetë që do të çonin përpara për disa vite hulumtimin dhe nga ana tjetër ndihmën ndaj punëtorëve për t'u organizuar. Diçka e tillë jo vetëm është e ligjshme, po është fund e krye e ndershme. Çdo njeri ka drejtën të jetojë përmes pagës vet dhe kjo jo vetëm që nuk na kompromenton, po besoj na bën krenar që punojmë shumë dhe pasi mbarojmë punën për të cilën secili nga ne paguhet, edhe unë si pedagog për shembull në Universitetin e Tiranës, bëjmë edhe shumë aktivizëm. Të kam parë një ditë duke pritur autobuzin, se unë e kam fiksim këtë, linjat e autobusëve. Vërtet nuk e përdor makinën apo lëviz me autobus për të fituar zemrat e shtresës së varfër të shoqërisë që udhëton me autobus, sepse kemi parë edhe kryetarë bashkie që përdorin biçikletën ndërkohë që kanë Mercedesa të fundit. Sikur të kishit më shumë fat me njëri tjetrin, do më shihnit jo sot, jo para një muaji, as para një viti, po 20 vjet rresht, të paktën që kur kam filluar punë si pedagog në Universitetin e Tiranës, do të shikonit përditë që do merrja autobuzin, se zakonisht autobuzin e Unazës, e marr aty te xhamia e re që është te te ura te te ura e Lanës, sepse e kam më kollaj për të shkuar në punë dhe një gjë që e kam bërë për 20 vjet nuk kam pse mos e bëj edhe tani në kohë fushate. Aty në shtëpi, ajo e vetmja gjë që kam bërë, po bëj ndryshe këtë muaj është që po mbledh biletat edhe mbas ca ditësh do them këto janë të gjitha biletat e autobusit që kam përdorur gjatë kësaj fushate. Ky mund të quhet i vetmi instrumentalizim, sepse unë këtë gjë e bëj përditë dhe unë e marr autobusin pa shoqërues që më fotografojnë, se pa bërë skena. Bile zakonisht edhe me kufje në vesh. Pra, jo për të jo për të bërë fushatë. E përdor autobuzin pavarësisht se kam një makinë të thjeshtë, sepse ta mbash makinën sot në Tiranë është e tmerrshme. Do ngecësh në trafik, do vuash për parkim, do duhet harxhosh para për parkim aty ku shkon edhe aty ku kthehesh. Te ajo lagje ku banoj unë, po gjete parkim për ta lënë makinën, duhet ndihesh me shumë fat, kështu që vetëm një emergjencë shumë e fortë duhet të të shtyjë ta marrësh edhe ta lëvizësh. Si pedagog, çfarë mund na thoni për nivelin e studentëve? Është më i mirë apo më i keq se sa 12 vjet më parë? Fatkeqësisht ajo që shoh unë është që mesatarisht bie interesi për shkollën. Studentët janë një lloj inteligjent, studentët janë një lloj me potenciale të mëdha, mirëpo kur bie interesi për shkollën, sigurisht që edhe uh, përgatitja e studentëve nuk është më ajo e dikurshme. Pyetja që më shtroj është që pse bie ky ky interes. Dhe një nga përgjigjet që gjej është fakti që është krijuar tashmë bindja që me shkollë nuk çahet në jetë. Mbase mund të çahet në kuptimin e emigrimit, qoftë ti studion për ekonomi, falni për mjekësi, për infermieri, për inxhinieri elektronike, po hiq 2-3 degë të universiteteve, në çdo degë tjetër po krijohet kjo bindje e tmerrshme, që nëpërmjet shkollës ti nuk çan dot. Atëherë shkolla në rastin më të mirë është një kuriozitet, Por pastaj vjen e bëhet thjesht një barrë apo një mënyrë për të kaluar kohën. Ku ndryshon një auditor me studentë nga një sallë me 140 deputetë? Ah, si dita me natën. Tani të shohim cilët do zgjedhë deputetë populli shqiptar mbas 11 majit, po parlamentet e derimësotshme ndoshta janë vendet me dendësinë më të lartë të maskarenjve, besoj. 140 veta, aq maskarenj nuk i gjen ndoshta as nëpër burgje, sepse edhe nëpër burgje ka fakirë që kanë përfunduar aty për një krim të momentit ose ngaqë rrethana social-ekonomike jashtëzakonisht vështire e kanë shtyrë drejt krimit. Ndërkohë që parlamentet shqiptare deri më sot janë vërtet pika ku mblidhet më e keqja e shoqërisë shqiptare. Ndërkohë që auditori është krejt ndryshe, domethënë, një nga një nga, po themi kështu, problemet më të mëdha që unë kam me veten time është që kam frikë se populli do më zgjedhë deputet dhe duke më zgjedhur deputet unë do duhet të lë punën më të bukur në botë, që është ajo e pedagogut, për një arsye që është përtej vetes time. që është kontributi që vendi ynë të bëhet shumë më i mirë nga ç'është kuptimin e organizimit shtetëror edhe të strukturës marrëdhënieve social-ekonomike. Pra, në qoftë se unë do ta shihja botën ngushtë nga pikëpamja e kënaqësisë personale, e vetëpërmbushjes, ju siguroj që 1000 raste të kisha për të zgjedhur, të në 1000 raste do të zgjidhja të isha pedagog përpara se deputet. Nga oligarkët që keni përmendur, a ka tentuar ndonjëri t'ju kontaktojë, t'ju blejë ose të negociojë me ju që të mos ta përmendni më? Asnjëherë. Asnjëherë. Asnjëherë sepse kam përshtypjen që ne kemi krijuar këtë imazh që është e kotë harxhosh fjalën me ne. Të tjerëve, mbase u ka ndodhur, sepse e krijojnë këtë përshtypje të njerëzve ndoshta një çik oportunistë, janë gati të bëjnë kompromise. Ne e kemi krijuar fizionominë tonë edhe në opinionin publik, kështu që as oligarkë, as krerë të partish të vjetra, as njerëz pranë tyre, nuk kanë tentuar ndonjëherë të na kontaktojnë. A është e vërtetë që mediat ju bllokojnë, nuk ju japin kohë televizive njëlloj si partitë e tjera të reja? Është e vërtetë, sepse kjo është e dokumentuar. Dje më duket ka dalë një hulumtim i Faktoje.al dhe Lëvizja Bashkë dilte partia e fundit për sa i përket kohës mediatike. Rivalët tanë mes partive të reja kishin 4-5 fishin e kohës tonë televizive, ndonëse ne nga pikëpamja institucionale jemi parti që jemi testuar në zgjedhjet e 2023-shit. Po kjo është e kuptueshme. Biles unë çuditem edhe kaq pak kohë që na japin, pse na japin. Se duke qenë një parti antisistemore në kuptimin e oligarkisë dhe interesave të forta, ne shkelim kallo. Ai debat që unë kam pas para disa muajsh tek studio e Blendi Fevziut në Klan, është tregues i raportit midis Lëvizjes Bashkë dhe oligarkisë ekonomike. Sigurisht unë nuk e planifikova atë debat, por ai debat nxorri në pah të vërtetën për Lëvizjen Bashkë, të vërtetën për televizione dhe për oligarkinë në Shqipëri. Pse zgjodhët që të ishit i dyti në listën e Tiranës, apo duhet të ishte Redi Muçi i pari për shkak se ka edhe atin biznesmen dhe investitor në Shqipëri? I ati i Redi Muçit është një ka qenë saktë se ka 10 vite që s'është më sipërmarrës, një sipërmarrës i nderuar, i se ka qenë në sektorin e ndërtimit, tejet modest. Unë zgjodha të mos isha i pari, por nuk zgjodha të isha i dyti. Dhe aq më pak nuk e vendosa unë kush do ishte i pari, i treti, i katërti apo i pesti. Unë zgjodha të mos isha i pari për të dhënë një shembull emancipues në politikën shqiptare. Për të thënë që është kryetari që duhet të jetë në shërbim të partisë dhe jo partia në shërbim të kryetarit, siç ndodh rëndom në Shqipëri. Unë vetë doja të isha më poshtë në atë listë, pikërisht që të shërbeja si gregar që e tërheq partinë drejt një rezultati shumë të rëndësishëm. Mirëpo, deri kaq më lejuan anëtarët e Këshillit Koordinues të Lëvizjes Bashkë, pavarësisht se kisha shumë kundërshti për deklaratën time publike që s'dua të jem i pari, dhe më vendosën të dytin në listën e Tiranës, pastaj sigurisht me votim të fshehtë dhe pas shumë diskutimeve, Në vend të parë është zgjedhur Redi Muçi, në vend të tretë Bora Mema, në vend të katërt Jani Marka, në vend të pestë Albina Ruko, në vend të gjashtë Qani Shino e kështu me radhë, pastaj gjithë lista e deputetëve tanë për Tiranën dhe për të gjitha qarqet. A keni bërë ndonjë përpjekje me gjitha partitë e reja që të bëheshit bashkë kundër PD-së dhe PS-së në këto zgjedhje, partive të mëdha? Jo, sepse i njohim mirë ata që quhen partitë e reja në Shqipëri, nuk ua kemi besimin. I konsiderojmë në rastin më të mirë njerëz që kanë frikë politikisht, përballen me oligarkinë ekonomike, e në rastin më të keq bashkëpunëtorë të tyre. Për ne është shumë e rëndësishme që çdo bashkëpunim të jetë i sinqertë, të jetë i bazuar në vlera të përbashkëta, në nevojën për ta shpalosur të vërtetën kritike me gjithë forcën e vet, nevojën për të bërë një politikë të ndershme dhe pa kompromis me të keqen, Dhe ajo që kam vënë re është se në spektrin politik shqiptar nuk ka asnjë parti që t'i afrohet Lëvizjes Bashkë në këto parime. Prandaj e kemi dhënë e kemi thënë haptazi. Dhe nuk kemi luajtur me këtë hipokrizinë që shtrijmë dorën ndërkohë që mbrapa kemi thikën, siç e bëjnë të tjerët. Kemi thënë që në fillim ne jemi të papajtueshëm me ju në frymë, në karakter, në ide, prandaj do ecim bashkë me qytetarët dhe besoj që do ta transformojmë vendin tonë kësisoj. Do përmendim disa emra dhe do na i përshkruani me një fjalë ose dy. Edi Ramën. Oh, i rrezikshëm. Sali Berisha. Prapë edhe këtu thoja i rrezikshëm. Oh, tamam, të njëjtën gjë, i rrezikshëm. Ilir Meta. Ah, i rrezikshëm dhe qesharak. Lulzim Basha. Shumë më tepër qesharak se i rrezikshëm. Adriatik Lapaj. Sharlatan. Agron Shehaj. Skllavopërnar. Endri Shabani. Për të qeshur. Tom Doshi. Njeri që duhet të ishte në burg. Chomsky e ka përshkruar sistemin ekonomiko-politik perëndimor si kapitalizëm për të varfrit dhe socializëm për të pasurit. A jeni pro-perëndimor? Po perëndimi ka shumë gjëra brenda dhe prandaj është i bukur. Perëndimi ka të gjitha ngjyrat, të gjitha rrymat, të gjitha ideologjitë. Ka një jetë të gjallë kulturore, kështu që në këtë sens unë jam pro-perëndimor. Perëndimi nuk është një doktrinë e vetme, po është një përplasje e madhe idesh, forcash politike. Edhe në këtë sens, unë besoj që çdo ndërgjegje përparimtare në botë, në këtë kuptim që i dhashë Perëndimit, është perëndimore. Çfarë është familja për Lëvizjen Bashkë? Është forma, një nga format kryesore të organizimit të shoqërisë edhe të solidaritetit edhe të ndjenjave mes njerëzve. A ka një frymë patriotike brenda Lëvizjes Bashkë dhe si mund të kontribuoni në forcimin e bashkimit kombëtar me Kosovën? Po, Lëvizja Bashkë është një parti patriotike, mirëpo është njëkohësisht dhe një parti që ka një dimension të solidaritetit ndërkombëtar. Ne jemi në radhë të parë me popullin tonë, për të drejtat dhe interesat e popullit tonë, kudo ku ai jeton, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në trojet e tjera etnike shqiptare, por nga ana tjetër, ne jemi të gatshëm të solidarizohemi me çdo popull që kërkon liri. Dhe besoj se e mira e një partie si Lëvizja Bashkë është që këto dy dimensione nuk i sheh kundër njëra tjetrës, po i sheh të gërshetuara. Ne duhet të jemi shqiptarë të mirë me njëri-tjetrin, po duhet të jemi shqiptarë të mirë edhe në marrëdhënie me të tjerët. Varoufakis ka thënë se kapitalizmi është një sistem që mban në brendësinë e tij farën e shkatërrimit. A mund ta themi të njëjtën gjë edhe për Rilindjen? Po, Rilindja si çdo praktikë politike e korruptuar e ka farën e shkatërrimit brenda, sepse vetë fjala korrupsion vjen nga kalbje, po duam ta përkthejmë termin latinisht korrupsion do të thotë kalbje. Që do të thotë çdo parti e korruptuar është një parti që është e kalbur nga brenda. Sigurisht ne nuk e dimë sa kohë duhet që kalbja të shkojë tërësisht në dekompozim, mirëpo asnjë parti e korruptuar nuk ia del të mbijetojë. Unë kam pas dhe vazhdoj të kem për zemër një mendimtar politik të fillimit të modernitetit, Spinozën. Edhe ai thotë që demokracia është është i vetmi sistem jetëgjatë, ngaqë duke pajtuar interesin e individit me interesin e shoqërisë, nuk lejon kalbjen e brendshme. Çdo sistem tjetër, thotë, tirani e kështu me radhë, e ka farën e kalbjes brenda. Pra, kontradiktat e shpërbëjnë dalëngadalë nga brenda. Dhe unë këtë gjë mendoj për Rilindjen, për Partinë Socialiste, për Partinë Demokratike, janë parti që i kanë humbur lidhjet organike me shoqërinë, janë parti që nuk kanë më solidaritet brendshëm prej shumë kohësh, janë parti të përbërë nga njerëz që duan ta shqyejnë njëri-tjetrin, po aq sa duan të shqyejnë rivalët e tyre politikë, dhe kësisoj janë të përkohshme, tejet të përkohshme. Nëse në 11 maj qytetarët vendosin t'ju votojnë dhe i merrni disa mandate deputetësh. Asnjëra nga partitë e mëdha nuk i ka numrat për të bërë qeverinë. Ku do shkojë dhe cila parti? Te asnjëra. Te asnjëra sepse ne jemi kundër çdo partie të korruptuar në Shqipëri dhe për mendimin tonë, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike dhe sigurisht bishtat e tyre patjetër janë parti me të cilat nuk do të bashkëpunojmë asnjëherë, do t'i luftojmë në parlament, Do të jemi një opozitë e fortë në parlament, por unë besoj se në rast se nuk ka shumicë në parlamentin e ardhshëm, i pari, pasi tentoi të blejë ndonjë deputet që mund të ketë ngelur aty në atë kuvend i gatshëm për t'u shitur, e në rast se nuk do arrijë të blejë dikënd, kanë për të bashkëqeverisur. Fenomeni i blerjes së votës nuk është vetëm në Shqipëri, edhe në Itali blihet vota me 50 euro. Duke parë dhe si ka shkuar situata në Shqipëri, e keni shumë të vështirë të vini në pushtet pa patur ndonjë oligark nga mbrapa që mbështet. Për shembull, a do e mendonit që të merrnit si mbështetës të fushatës tuaj një oligark si Gjergj Duca, i cili thotë unë jam më i majtë se Arlind Qori? Ne me oligarkët nuk nuk na lidh asgjë. Jemi e kundërta e tyre në karakter, në moral, në interesa politike. Dhe unë mendoj këtë tjetrën që e para një herë të fitosh në politikë nuk është gjëja më e rëndësishme, gjëja më e rëndësishme është t'u qëndrosh parimeve që ato të fitojnë, jo ti, po parimet e tua. Që do të thotë se nuk do bëjmë kurrë kompromis me të keqen për të avancuar personalisht në politikë. E dyta, unë kam besim që mënyra më efektive për të fituar është ajo që ti qëndron me besnikëri interesave shoqërore dhe aspiratave të tua dhe të dhe të shoqërisë. Kështu që unë kam shpresë se kjo rrugë që kemi nisur, që është rruga e së drejtës, Ka për të na nxjerrë edhe fitimtar në fund procesit. Pse duhet t'ju votojnë qytetarët? Po them qytetarët se fshatarët si unë kemi frikë akoma se mos na merrni lopën na kooperativizoni fshatin apo po pyes për qytetarët. Qytetar quhet gjithkush në kuptimin politik të fjalës, sepse qyteti në kuptimin e qytetit politik përfshin të gjithë të gjithë shtetin, madje edhe në Qytet-shtetet greke të dikurshme, ky anëtari i demosit ishte në shumtën e rasteve fshatari i zonave përreth që vinte në qytet ditën e pazarit edhe diskutonte politikisht dhe në fund fare votonte. Unë besoj që qytetarët në këtë kuptim të gjerë të fjalës do duhet votojnë Lëvizjen Bashkë sepse është e vetmja parti e përbërë nga njerëz të ndershëm që ka bindje të forta politike, që nuk bën kompromis në kurriz. të së mirës e të së drejtës, që kemi guximin politik për t'u shkuar çështjeve deri në fund dhe kemi njëkohësisht dhe ide sistematike për të ndryshuar për mirë shoqërinë tonë. Kemi punuar një vit e tre muaj për një program 177 faqesh, që tregon se sa seriozisht e marrim çështjen e përfaqësimit dhe për mendimin tonë, t'u kërkosh votën qytetarëve është një përgjegjësi e jashtëzakonshme. Duhet të jesh tejet i përgatitur, fund e krye, i ndershëm dhe i guximshëm për t'i hyrë një ndërmarrjeje të tillë. Besoj se i plotësojmë këto kritere dhe Këto janë arsye të mjaftueshme që qytetarët na votëbesojnë. Kam edhe një pyetje të fundit, të cilën nuk e kisha shkruar, po më erdhi ndër mend teksa po e dëgjoja, në lidhje me inteligjencën artificiale. Çdo ditë e më shumë është e pranishme në jetën tona. Do vijë një moment që shumë profesione do zëvendësohen nga inteligjenca artificiale. Si një lëvizje që mbroni të drejtat e punëtorëve, si e shihni të ardhmen e punëtorëve në një kohë që teknologjia po po e zëvendëson edhe do ngelen pa punë? Tani, ky është një debat që ka nisur gati 150 vjet më parë. Pra, përparimi teknologjik a do nxjerrë njerëz masivisht pa punë apo do krijojë profesione të reja pasi ka zhdukur profesionet e vjetra. Po edhe sikur të ndodhë kjo që do zhduken vendet e punës pa u rikrijuar vende të tjera, unë besoj që një shoqëri demokratike që rregullon marrëdhëniet ekonomike në mënyrë të përshtatshme, do të gjejë vend që të gjithë punojnë më pak pa u paguar më pak. Pra, teknologjia, avancimi teknologjik duhet të jetë një lajm i mirë për të gjithë. Është si puna e traktorit. Në momentin që hyn traktori në bujqësi, bujku duhet të lodhet më pak objektivisht, jo të ngelet pa punë. Kështu që ne aspirojmë që nëpërmjet rregullimit demokratik të marrëdhënieve shoqërore, të kemi mundësi që të përfitojmë nga avancimi i teknologjisë dhe jo të mbesim të varfër e të papunë. Faleminderit për intervistën. Ishte kënaqësi.